Korça ICT Festival. Destinacion I rëndësishëm për flitet për inovacion, për teknologji dhe për çdo gjë që lidhet me një small scale innovation ecosystem. Kështu që ju falenderoj shumë. Ne kemi duke shkruar një histori. Kemi bërë vetëm hapin e parë nga 100 tapa drejt një historie që do të mbahet më. Dëgjojmë speaker edhe ndër komtar. Great opportunity for Korça to be the next big thing of Albania, and Albania is going to be the hub of Europe. Work together, share.